Si rezultati aksioneve intensive të policisë, të kryera me qëllim kapjen e shtetasve të shpallur në kërkim, si dhe në bazë të informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore, për llogari të Italisë, u organizua dhe finalizua operacioni policor i koduar periudha. Gjatë operacionit u lokalizua, u kap dhe u arestua provizorisht për t'u ekstraduar në Itali shtetas i shpallur në kërkim me inicialet A.B. 65 vjeç, Gjykata e Milanos e ka dënuar atë me 23 vjet heqje lirie për veprimtari kriminale të posedimit, shitjes dhe trafikimit të lëndëve narkotike. Nga viti 2004 deri në vitin 2005, ky shtetas në bashkëpunim me shtetas të tjerë ka trafikuar 19 kg lëndë narkotike heroin drejt Italisë. Interpol Tirana dhe Interpol Roma po bashkëpunojnë për ekstradimin e këtij shtetasi në Itali.